Nipi i Qazim Muleti, Tanush Muleti, vjen në një intervistë në News 24, ku rrëfen versionin tjetër të masakrës së 4 shkurtit 1944, ndërsa edhe poshtë shifrat e të vrarve sipas historisë komuniste tregon se vrasjet ishin hakmarje me spalve. Ai tregon se përplasja ishte mes komunistëve dhe djemve kosovar që ata vranë. Zoti Tanush Muleti, së fundmi për shkak të restaurimit të shtëpisë së Xhafer Devës në Mitrovicë, është rikthyer në vëmendjen e opinionit publik ngjarja e 4 shkurtit të 1944-s në Tiranë. Familja Muleti për shumë vite ishte një farë mënyre e përfshirë në ngjarjet e 4 shkurtit, emri i saj përmendej dhe pati pasoja gjatë regjimit komunist. Ju si e kujtoni nga rrëfimet në familje ngjarjen e 4 shkurtit të 44-s? Me 4 shkurt të folë gjithmonë që janë vratë atë 4 vetë atë 6, diku 700 e sa dalim shupo. Unë kur ishe fmi, këna kënë të internu më kavaj, klas 3 e majmen librin këndimi që ta shqithojnë ledzimi, thote 4 shkurtin e ka bo Xhafer Deva që Qazim Mulleti. Kush është fmi, baba thote, ja. Ma zisa kosh, Enver Hoxha e hoqi Qazim Mulletin, e jala Xhafer Devës. Më 4 shkurt, Ministri i Brëndshëm ishte Xhafer Deva, Ministri i Brëndshëm i Shqipëris ishte Xhafer Deva, nërko që Qazim Mulleti ishte prefekt. Ta shti, ne po flasim, unë kom marë, kom shu, kom marë dokumentacionin në arkivin e Ministrisë Mërëndshme që janë trujtuna. Edhe thot, për Shqezërbalin, që ka në ola ditë? Kanë bërë raport policia, prokuroria, këtu e në vratë, dy, këtu, të rajtë, edhe kanë bledhë. Shumë atë delë 14 vetë. Si mas ka dritë sakrën e të edhe që ka botu kujtimet e tia. Me me që ka shu 4 vetë me e vra ka dritë sakrën, se ka kënë autoriteta në i ka firje, ku për i ka është kë. Edhe ata kanë dalë në hotel dajtit. Venë me vra ka dritë sakrën, kanë vra nipin e ti, shoferin e këshu. Kë ka dalë ka dritë, pasë ka një fort, ushtara këshu i ka kapë. Edhe i ka vra 4 në vend, dhe me tonë nuk ka lidhe Xhafer Deva me këtë punë, e këpëtën 4 në vend, edhe i ka tonë, unë e kryva punë në dhejme, të deshën me vra, unë i vra vëpa. Gjatë saj kohë, duhet me ditë që ashtëdan një urdën nga prefektit Zhvarrosën, edhe në Zhvarrosë. Nga prefektit Qazim Mulleti? Qazim Mulleti, në Zhvarrosë. Edhe janë bë të gjithë autopsit në spitalin civil. Mjeku ka kënë italian, njëmës mjeku është një shqiptar, edhe është shkrujtu. Kanë gjithë edhe plumët aty në dy fshatarve që janë vratë atje. Atër ka lënë urdhën, prefekti. Sa atje pasa kënë një repart të vogël ushtarak Gjerman, Sauk. Kanë egzaminuar, nuk janë armë Gjermane. Nuk janë armë Gjermane, kuptan? Nuk janë pluma Gjerman, pra. Edhe janë shkru me gjithë janë varrosë, kushë ka kënë komisioni e tjere, tjere. Do të me ditë edhe gjallë, kërëpërkërori asaj ko, është një Mustafa Raj. Këtë kërëpërkërori, i ka bo shërbimet mëla komunisëve të Hysikapës. Edhe Hysikapës mas luftet e ka majtë prep kërëpërkërori në asaj ko, të Shqipërisë. Të 24-ës? Komunisat, janë mënu me e bo të atë 4, kam thonë, qitë një listat. Edhe ata kanë qitë listat. Unë kam listat të. Listat e komunistave që i kanë vu vetë gazetat, nuk kalën i herë 24, i herë 40, pa, i herë 54. E vërteta është që këto edhe ata emre që venë, nuk janë vratë ditë. Që ku është lisa që qesin organizata veterante në lushës në shenë shqiptarë, poble shqiptarë, qëtë 29 vetë. Ska më të epër, kurse organizata komtare e dëshmorëve të luftës gjerë 22, organizata komtare e invalidëve të luftës gjerë 30, prekuria shtetit në të kohë qëtë 12-2, 14 vetë. Kanë qenë të vralë dhe kunatën e qazimit, së ka të qarë kështë zhurmë, edhe kërë në vrasë e kanëllë ku a prekuria sotë, sa të kanë pasë shpinë. Gjali gjajstëm, djali qazimit, tha unë ishe ke dajet atë në tofjet. Kërë jëmë qutë nesëmën, kam pa një të mlumë, që e kështë mlumë policia, edhe i kapele republike atje. Kërë kam pa babën kërë artha, ja hapen këtu, pau, kështë e kënë shok me te në
se janë ditur gjithsa në Paris, për herë të parë kam pa babën tha që jo lëtoj, po ju lagën sytë. Shqipëria ishte e pushtuar nga nazistët, pavarësisht se mbi termat... Tashu nuk e pranoj këtë nazistë. Shika, ata ishin të tërhek të shku shpit vetë. Ishin të tërhek se me pa pushtu Shqipënin, Gjermania dhe pushtote Shkodrën për para. Pa ka pushtu, ka hynë ka Leskoviku, nga Korsha. Po, dhe po, ka disa masakra që njënë, si po, masakra e Borovës ku janë vrarë. Borova masakrë. Nuk mund ta mohoj kush se Borova masakrë. Por ne po dalim ke katë shkurti. Ai ka thonë, po më preke, unë të vras. Edhe 10 raportet sa ka pas. Pse u vran me katë shkurt? Shiko, shiko, se. Kush e ka vra djalin i Sabulitini? E vërteta është, pse u ndodhi kjo punë? Kur u vra Sabulitini, kanë armi 80 vetë kosovar me morë djak. Vranë nipin e Gjaferdersu. Atëherë dulë artikullit. Gjaku dhe në gjak. Unë kam artikullin original që ka të shkurti. Gjafer Deva, aji gazetari edhe bashkimi komi Gjaku dhe në gjak, Gjelal Mitrovica. Edhe filloj operacioni i ka të shkurti. Komunistat Kosovar nuk e bëshin jetën e partisë në Kosovë, se Kosovar të dishin se që dojë gjej bo me fitu komunizmi. Se relativisht, Kosovar të ishin matë lirë në kohën e Italisë të Gjermanëve, se sa në kohën e Serbit. Kohën e Serbit nuk është Shqip. Qeveria Mustafa Krujs me atë ministrin Kolici, që në 230 arsimtar, vullnetar, fillu, ata friqin Shqip, po zdishim është Shqip. Edhe ishin marrë. Po pyesin pse ndodhi katër shkurti. Më treguat se mbas vrasjes së nipit të Isa Boletinit u bën disa vrasje. Një prej këtyre vrasjeve ishte vrasja nipit të Gjafer Devës, atkohë ministri i Brendshëm i Shqipërisë nën pushtimin nazist. Mbas vrasjes së nipit të Gjafer Devës, Gjafer Deva, si ish ministër i Brendshëm, vendos të marr hak. Po. Edhe marr hakun tyne. Haku ka gjaku don gjak, terrori don terror. Edhe e mylli këtë punë. Kur të nesëmen, me di frashë i thë, djallë thë, ata janë shqiptarë thë. Unë s'mund vrasë shqiptarë. Kapi që i gjyqë, kesh ka përcy ligjin. A kuptan, që kapen që atë gjyqë, por ishim gjenë një luftet, nerva të acarun. Në këtë ko, Gjaver Deva, dhe të rezje ikun Mitrovicë. Ta shti dalim ke Mitrovica, Gjaferdeve në atorë Mitrovica nuk ishte shqiptare. Italia nuk e kishte lënë Mitrovicën. Mitrovica ishte serbe. Për hatër, për punën që bënë këta, Mitrovica Gjerman t'ja lënë e Shqipnisë. Ja lënë e bënë tokë shqiptare Mitrovica. Çfarë ka bërë Gjaferdeva për shqiptarët dhe për Mitrovicën, që janë mirë njohës dhe që e njohin si hero? O, është nër herojt e Kosovës. Pse? Po ka po për qeshen e Kosovës. Gjafer Deva ikën, por në Shqipëri vazhdon të jetë Qazim Mulleti. Një pjesë e fajt për masakrën e 4 shkurtit në Tiranë i faturohet Qazim Mulletit. Po thamë në Qazim Mulleti dul jashloje se nuk ka marrë pjesë hiç aty. Në arkiv nuk del kërkun. Pse? Kur e bojnë kjo shtëpi këtu, kur e bojnë kjo shtëpi, kanë ardhur me pi kafe në shtëpi si zakon. Ka ardhur një kushini gjyshës së me djalit tezës. Edhe ka kënaqë Qazimi aty në darkë. Dëmëllet në atë skarë gjaj e vogër që ka kënë gjithë mënë Fransë, që shme në ullurin e nuk u këthuj mënë Shqipëni, edhe ka arë për kërësalit të qazim, që ishte kërë zhurëm në për Tiranë. Vete kanë fajnë komunistat janë kru me Kosovartë, tash nuk Gjafer Deva për gjizjet vetë, s'kam punë me atë punë. Edhe nuk delë kërkun firma që është i ti. Se Qazim Mulleti vendosi tjetë për dorheqen bas masakrës së katër shkurtit në Tiranë? Qazim Mulleti, dhe dareqe për arsy, pse kesh ka përcy? Mane ishin vra dhe nja dy Tiranës, ata ishin ultrakomunista, ata hutet, baza komunizit. Po ata gjetën Belarën edhe Men Verogjën, se laj që ishte kryetari i grupe komunista i huta, gazetari, këshu, në përburgje, në për internime, përfundoj. Nuk duhet me i vra, duhet me i kap, me i qu në gjyqë. Kjo ishte problemi. Mi kapë edhe mi qunë gjyqë, jo mi vramë në përrukë, sa është masakër. Po, kjo është aja nga të resa që u bëa dhe qazimi dhe dërheqë. Kush ishte figura ma male
që po kthehet e mas zogut, për Tiranë se ishte Qazi Mulleti, kishte marrë pjesë ngritjen e flamurit, Vlorë, këtu, kishte marrë komandantin e luftës kundër serbëve, kishte qenë kundër Esat Pashës, për arsyet tjera, kundër Haxhi Qamilit, u bë me nolin, u prish me zogun, edhe ne dhe emigracion, ishte figura më kryesore për Tiranën. Pra ne, kja ishte të shpëtosh që a mundesh me shpëtu. Në vitin 1944, pavarësisht se Shqipëria mund të mos kishte fuqinë ushtarake, ekonomike, etj., ju rezistonte si fashistëve, si nazistëve, në 1944 ishte shumë vonë për të mos e kuptuar që fashizmi kishte mbaruar dhe nazizmi ishte në atë rrugë dhe për të mos kuptuar se çfarë kishte ndodhur me nazizmin në Europë. Pra ishte një tjetër ekstrem, nuk ishte ekstrem i majt, por ishte i djathtë. Vlera, pushtimi italian apo pushtim klasik, nuk kanë ndodhur vetëm shqip. Kurse pushtimi gjerman, ardhja gjermanëve, është relativ. Edhe me di frashi, pse është i madh? Me di frashi ishte internum, 4 vjetë kërën Veroqë është ti të këtu kështë mija jonë. Po. Edhe kur shkoj në embari me e mora atje, thot, do bësh regjent. I thot, unë jam mos 70 vjeqe, 70 sa vjeqe, me në një të ashti, atër për mua, a kuptan, më në një këtë punë me bashkëpunu me ju. Mirë atër da poshtojmë Shqipnin. Qofse poshtojshin Shqipnin, do vete dëqë Marko Lufësi, nuk e kuptoni. Leku Shqiptar dhe Marote, Shqipnia do bote një vend tepër i varfër. Pse nuk u bë gjatë luftës gjithsesi, a nuk ishte bërë gjithsesi? Por nuk e bën Shqipni prunar. Personazhe të njohur dhe intelektual siç ishin si Qazi Mulleti, si antarët e Këshillit të Regjencës, ministrat e qeverisë nën pushtimin nazist, të gjithë këta duke qenë shkolluar në Perëndim, e dinin që mbas çdo lufte ka një konferencë të paqes. Po. A ishin ata të vetëdijshëm se duke bashkëpunuar me nazizmin e rrezikonin të ardhmen e Shqipërisë? Po, e thot ky Oran Butka që më i mëshëm se na. Qazimi u dërzu ke anglo-amerikan të dhe ke rusët. Dolin gjyqë, u pregatit i mujë, pse ke kenë me Gjermant, kundër komunizmi slavë, për Shqipërinë. Nuk është vetëm Qazimi, edhe me difrashi ose x, y, psiloni. Këta njerës, anetën përëndim, e në Veroqë e i kërkote këta që marë më bojë gjyqin Shqipëni. Pse nuk e dënuën këta? Përëndim, pse nuk e dënuën përëndimi? Pse i pranoj Amerika Gjafer Devën këtë... Pse ju këthu e kundër e në Veroqë e familje suaj? Kundër, shika. A i dur kundër, a i vrau kunatin e vetë që e matë me bukë. O zëtëni, a i s'kishte, a i vrau tonë shokë të vetë. Një në historinë Në historinë e të majtës shqiptare, nuk janë këta figura që kanë pru komunizmin. Janë ata tjertë të gjithë kanë përfundë në përburgje. Të gjithë kanë përnu në përburgje. Se në Veroqëra thote, unë e kam po luftën. Ajë nuk mund tjetote pa luftën e klasave. Kuptoni jo, po se kuptoni. Familia juaj në basë luftës u largua nga Tirana. Baba juaj u dënua, familia juaj u qua në Kavaj dhe më pas në pjesë e saj shkoj në Shkodër. Cilat janë kujtimet tuaja të para të fëmijërisë? Ju mbani mend Kavajën? Ne na futën në internim vetëm për hatër shtëpisë. A kupton? Dul rregullit se është e provuar që kjo ishte shtëpi e re, në atë kohë, se tash po edhe një katë e mur ai. Me dhazi çishti. O si është shumë mirë nëna aty në me ne thonë ta. Po. Këtë katin tjetër e mori një sulë kozeli. Sulë kozeli, ne e nëtë me në bodrum, në qita në këtë gjysa shpisa ne më tonë, pa prap ishim mirë, baba ishte në burg. Të ashti a i do të alë pashen. Unë kam motën 86 vjeqe. Sot, dule me këput kumëllat e pashen, së tajme, thote. Pa, a i dule, sulë kozeli. Vaj zarë miku të poplit, të kumëllat e shtetë, kumëllat e poplit, e. A i ka shkujt letër, të ashtë të internohen, a në, na, të internohen ka vaj, historie jonë. Në atë kohë kur i në internu, në ka që bukur është tje punë, Qazi Mulleti, familja Qazi Mulletit ishte në Tiranë. Dhe me thonë, ne në internu, para familje Qazi Mulletit, që do të thotë, kush ishte shkaku? Shkaku ishte shpia. Me më shpinë, kur dul teatri Qazi Mulleti, kur rallë e Mislim Peza,
u vra Baba Faja, u vra në ata, si më thonë ata, këta nacionalista që ishin mështet me Enver Hoxhën, atëra i familja ti dul lakorista Shqipërma dhe e qunë Tepelen, edhe u morën Tepelen. Por, kja është e vërteta, ne jenë e internu para ty. Dy vlezrit, baba juaj me Qazi Muletin, komunikuan më gjatë regjimit komunist? Jo vetëm, po, jenë dasht, jenë da vlezrit si ata nuk mund vinë ma. Nëna jeme, një inamorote ata, inamorote. Burrin e vetë e lata, burra që zvinë ma, për sjedhje, për shpijit, pashtë. Dume se na foljen më me letra? Se babën të 58-ën e mytën, iken, motrën të me një atë, këpët jetën 51-ishin. E këta që e mytën, që u bon shkrenktar me mytë, u bon doktora, profesora, e flasin të është për hatërët bashkimit sovjetik. Kur e rimoret këtë shtëpi? Unë e kam marrë me liqë që 71-ishin. Këthim ka besim prorët konfiskuara politikë. Baba fitote nga ligji. Unë vërtet u mora me da punë shtetënore, ha se ta pagaditën këta punë, ta zgaditën punë, po si ra mërënd, unë kishe letrat, ta në morën shpijet, unë se morën shpijin. Edhe ka morën 98-ën. Ju e kujtoni babajnë tuaj, apo jo? Si se majmë 13 vjetë shpallon. Qëfar pengu ose amaneti ose qëfar mësim ju ka dhënë? Baba jem ka kenë, o turp me thonë këtë pa, si shejtorë. Kishte kalu një jetë rinit mrekullueshme në Vjenë. Që 13 vjetë kishte shku në Vjenë, kry shkollat, universitetin atje, me shpitë tonë atje. Baba jem s'ka ditë gjatë jetë vetëm librat, edhe administrimin e prancë, pa. Ka po njera gjithë kujtë. Njera të mëja shumë, me shku në Prishtinë, me shku atje me liru. Pra sy, se njifte, kishte kry shkolla dhe me Gjerman të atje, në Austri që ishin, pa, tjerë. Babën e futën burg, katë, me i morë shmin. Pa. Ka dalë mas burgut, baba jem nuk shikote larkë pa vetëm e kokë poshtë. Se zote me mënë qafë njërëzit me thonë, që i fole, pse i fole, pse për shnete pa. Baba në ka eduku një mënyrë të ashti që unë jam shumë maj masë se baba në moshti në kalonë, tregote dhe pralla që si arroj që janë historike, si janë të vërteta, si duhet me majtë qëndrim njërëzit pa. Besimin zotë, një, besimin flamur, dy, edhe mos ikni për Shqipëniet. Edhe unë kam pas mundësi me ikë për Shqipëniet, kotë komunizmit. Por prej amanetit babës edhe sigurimi e dite që unë siki. E kishte shrujt atë, pa. Edhe më sikni për Shqipënjet, se ne ishim me Napoleon e Florinit, me hangër me pijë atje, e erë me puth me këtë tokë. Edhe baba kishte edhe një gjatë tjetër, si me thonë, se fundit, ne jena në pronat e Suleman Pashmulletit. Këtu partë tonë kanë po Tiranë, 1604-shin. Gjysa fisit ka metë mëllet, gjysa fisit ka arkët nëjë. Edhe kishtë atë nostalgjin që ne kena ba, kena ngrit flamurin. Të falenderoj shumë për intervistën dhe për rrëfimin e historisë së familjes dhe historisë së çfarë ndodhi me katër shkurt. I falem nërës që fola unë, është një gërvishtje e vogëlë.